studio dhe si që tham, do të flasim për leadershipin, do të flasim për lidera, do të flasim për çështje të rëndësishme në fakt që lidhen me liderat. A lindim lidera apo bëhemi lidera? Jemi lidera introvers, ekstrovers, do të flasim për gjithë shka që e rëthon fjallën lider. Sidomos liderat në këtë kohë duket se janë bërë krye fjallë, shpesher edhe e shtypit të ditës, por nuk do të fokusohemi vetëm tek pjesa e politikës që nga aty na vjen kur mendojmë për lidera, mendojmë për politikë. Në biznes, por lidera ka gjithandej si mund të prodhohen lidera. Të mirë, këto dhe të tjera do t'i diskutojmë me të ftuarit tan, duke i prezantuar më një herë. Mirë mëngjes, mirë se ka ardhur Ervin Ymera, jurist. Kënaqësi të kemi në program. Me jemi dhe me zotin Arben Shkodra, sekretar i përgjithshëm i shoqatës së prodhuese. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur, kënaqësi të kemi në studio. Dhe me zonjën Holta Heva, pedagoge dhe eksperte e komunikimit. Dhe jemi kesh shumë mirë, Imja, mirëmëngjes, ju faleminderit. Mirëmëngjes. Kënaqësi e ima. Me shpresë të bësh një mikesh shumë e mirë edhe e këtij programi. Po pse jo? Të gjithë sepse kemi për herë të parë të gjithë ftuarit tan në studio për të diskutuar për një temë që na duk tepër interesante për ta sjellë në vëmendjen e publikut. Të flasim për liderat. Si fillim pyetja e parë që mund të bësh për liderat është do të thotë të jesh një lider. Të jesh një lider do të thotë, sidomos të jesh një lider i suksesshëm, do të thotë që të kesh një uri tepër të mira në organizim dhe drejtim, po sigurisht kesh edhe disa cilësi të tjera, të kesh plot vetbesim, gjë që në fakt, në qoftë se do t'i ndanim liderat në introvert dhe ekstrovert, tek introvertët vetbesimin e gjejmë me nota të ulta, por kjo nuk i bën as pak të paaf. Duhet patjetër që të jesh kreativ, një lider të jetë kreativ. Dhe sigurisht të kesh një përgjegjësi, ndjenja e përgjegjësisë të jetë goxha e madhe. Kjo do të ishte ndoshta pak a shumë një përshkrim i të qenurit lider. A mund të jesh edhe perfeksionist, por edhe nga ana tjetër me vetbesim, meqense u ndalëm pikërisht tek introvertët? Si e mendoni juve, zoti Arben? Shiko, le të themi që liderat spikatin në fusha të ndryshme. Nuk mund të themi që kemi po të njëjtin tipologji lideri, si në politikë, ashtu edhe në biznes, ashtu edhe në jetën e përditshme, në një organizatë, e cila nuk është biznes, po merret me gjëra të tjera. Kam përshtypjen që pjesa e personalitetit, që është edhe të jesh introvert ose ekstrovert, bën dallimin e madh tek liderat. Po të marrim liderat e biznesit. Gjithashtu ato ndahen në kontekste të ndryshme. Në kontekst shqiptar është komplet më ndryshe se ta konteksti huaj. Do të thotë një kontekst të huaj, një lider i mirë në Shqipëri nuk do të thotë mendoj mos mund të jetë një lider i mirë edhe në një shtet evropian. Shiko, liderat përshtaten me kontekstin. Natyrisht që në supermarket ju e keni parë që të gjithë tentojnë të jenë lidera. Edhe çudia më e madhe në Shqipëri është që kjo dëshira e madhe për të drejtuar, për të drejtuar procese. Një sekond, për drejtuar procese, nuk ka të bëjë me të qenë drejtor ose jo. E shohim në entuziazmin e supermarketit për të dalë për të bërë supermarket. Ne kemi 60,000 individ të cilët janë zgjuar një ditë në mëngjes edhe thonë, unë do hap një biznes, unë do drejtoj. Ato janë drejtorët e vetes, në fakt, sepse janë persona fizik të cilët dalin dhe bëjnë një biznes dhe ndoshta nuk kanë as vartës. Po është kjo ndjesia për të drejtuar procese, për të qenë vetë në majë. Që që kontekstet e ndryshme na bëjnë që të ne të shohim tipare të ndryshme të liderit. Në Shqipëri, unë do të thoja, po kaloj pak një tema, po është e rëndësishme, në Shqipëri unë besoj që kemi më shumë tendencë të liderave ekstroversë. Sepse dhe Shqipëria është një kontekst shumë i vështirë dhe kërkon të spikatin më shumë tiparet e liderit i cili është më shumë i hapur, më shumë komunikativ, më shumë marës i riskut. Në Shqipëri merë risk për çdo gjë, dhe më thënë ne kemi pasiguri ligjore të frikshme, ne kemi pengesa dhe riskje të kryuara, ndoshta dhe nga qeveria, nga sistemi qeveritar e ekzekutivi. Kemi një treg të çoroditur dhe natyrisht lideri duhet jetë shumë ekstrovers. Duhet jetë shumë i hapur, duhet dali, duhet komunikoj, duhet flasi. Ndërkohë që në realitetet tjera, marim realitetin nordik, në Skandinavët, ndoshta liderët introvers janë më të spikatur, konteksti është më i qetë, sistemi është më i kufizuar ose më i konturuar, dhe nuk ka nevojë për këte
aftësinë për të dalë dhe për të qartë tregun. Për të demonstruar. Natyrisht që ka të bëjë shumë edhe me aspektin kulturor. Ne kemi një aspekt kulturor ndryshe nga skandinavët. Do t'i diskutojmë të gjitha këto sepse për të thelluar jam, po. Kalova çik në shumë mirë që bëhet një hyrje. Jo, bëhet një hyrje absolutisht, po. Në konceptin e një djali të ri, çfarë do të thotë ti është lider? Lideri do të thënë planin e parë ose në kuptimin e parë të fjalës është një individ i cili gëzon apo ka disa aftësi ndryshe nga personat e tjerë. Normal që fushat e jetës janë shumë të komplikuara, ka vështirësi të caktuara në pozicionet të caktuara dhe pa diskutim që të vetë ka të kurizori si lider ose të tjerët të thonë lider duhet që pa diskutim të evidentohesh nga tjerët. Është shumë e rëndësishme personaliteti që duhet këtë lideri. Dhe pikërisht është ajo thembra e akilit në raport me të qenurit apo të bërit të detyrave apo të kompetencave që i kanë liderat. Një lider ekstrovert ose një lider i cili e demonstron me aspektin e jashtëm fuqinë e tij është pa diskutim një individ i cili në, po themi, në terrenin shqiptar është shumë i vështirë që të gjendet. Pasi që këtu shumica e individëve përpos faktit se kanë, domethënë, për shkak edhe të vështirësive apo të koncepteve të ndryshme që kanë kaluar, nuk është se janë dukur apo janë shfaqur në cilësinë e liderëve. Shumica, domethënë, e ka marrë kuptimin e liderit nga ajo që çfarë kanë dhier ai brenda, jo nga ata që çfarë i kanë thënë individet e tjerë ose si e kanë parë individet e tjerë. Ndërkohë që në kulturën perëndimore ose në vendet që janë të zhvilluara, koncepti i liderit është pa diskutim shumë i kompletuar. Ata gëzojnë cilësi mirëfillta në fusha të caktuara të jetës, sidomos në fushën politike, në fushën e biznesit. Pasi që edhe fryma e civilizimit apo mentaliteti që kanë individët është shumë i lidhur me koncepte që e shmangin pjesën e liderëve. Ndërsa në Shqipëri, domethënë, nëse dikush e ka tërësisht, po themi, hapësirën e vet publike në një sektor të caktuar të jetës, e ka shumë të lehtë të evidentohet pasi që pjesa tjetër është në hije. Të bëj sikur është lider. Të bëj sikur është lider. Domethënë, kush është në krye, është mendoj mos një lider. Po, kush është në krye është me dojë mos drejtues. Fakti që ti je në krye do të thotë që ke këtë përgjegjësi në organizimin dhe të drejtimit. Dhe të organizosh, sigurisht do të thotë marrësh përgjegjësinë e të gjithë anëtarëve të organizatës. Megjithatë, unë do t'i ndaja pak, dhe nuk është se do t'i jepja më shumë pik, po themi, këtij liderit ekstrovert, dhe sepse koha e kërkon shumë, në kohën që jetojmë, në fakt, në qoftë se ti nuk dukesh, ti nuk shfaqesh, dukesh sikur nuk ekziston. Kështu që ti je i detyruar të dukesh dhe të shfaqesh dhe je patjetër më afër të qenurit lider ekstrovert. Megjithatë, shiko, përpara se sa të vijojmë bisedën, të bëjmë një ndarje midis introvertit dhe ekstrovertit. Dallimi kryesor është fakti që dikush ekspozohet më shumë në këtë rast ekstroverti dhe introverti qëndron më i tërhequr, por ndërkohë vazhdon të drejtoj ekipin, për të bërë si fillim një dalim. Të bëjmë një dalim, do me thënë cilësit që ka introverti dhe cilësit që ka ekstroverti. Lideri introvert pa tjetër që është më i rezervuar. Si do të përkthej kjo në drejtim? Do të përkthej që për të është më komod që të ketë stafin e ti të ngusht, e zëmë kryesia e organizatës apo e kompanisë, pra ta realizojmë mbledhje në një staf të ngusht, në një 2-3 persona, ndërsa për liderin ekstrovert nuk është fare problem që mbledhja të jetë e hapur, të jetë me gjithë organizatën. Do ta shohim në këtë aspekt. Nuk mund ta shohim që introverti është njëri me probleme dhe ka ankth social. Okej, ndoshta nga që do më tepër perfeksionin, nuk bëhet dot aq praktik, sepse do perfeksionin dhe mendohet 2-3 herë para se të bëj ndërmarrjen apo vendimin. Kurse lideri ekstrovert është më i hapur, një drejtor që është ekstrovert, një drejtues që është ekstrovert, në korridoret një punonjësi i thot edhe më tepër se një mirëmëngjes. Dhe këto mbledhjet, thash, i bën më të hapura. Pra, do t'i shtoja pak një konotacion të tipit që ndoshta ka më shumë aftësi komunikimi. Dhe në fakt në shkencat e komunikimit, ne liderin apo personin introvert dhe ekstrovert, do të ndanim në dëgjues të mirë, pra ndarja e kulturave, që ne njerëzit
në vijat përgjithshme jemi njerëz, në tipologji jemi njerëz, por ndajemi të ndryshëm dhe të ngjashëm, po ndajemi dhe dëgjues dhe folës të mirë. Dhe unë do t'i cilësoja këto drejtuesit e le themi liderat introvert si njerëz dëgjues të mirë. Pra kanë edhe besim tek le themi kreativiteti tyre. Kurse ekstrovertët kanë nevojë për energjinë e njerëzve që i rrethojnë, ha? Megjithatë, në fund fundit ajo që ka rëndësi është rezultati, por via le themi rasti ideal do të ishte lideri ambivert. Që do të thotë i kishte të dyja, të kishte edhe zgjonte dhe të fliste mirë. Ky rast i ambivert për hir të vërtetës është pak i vështirë, sepse ti nuk mundesh dot ta nxjerrësh personin nga karakteri totalisht, që do të thotë një introvert që është mësuar, që është formuar, që ka atë lloj bagazhi introvert, ta kthesh në ekstrovert, do shumë kujdes, megjithatë në të dyja rastet dhe një introverti dhe një ekstroverti do t'i duhet që të dali nga vetvetja ose të marrë disa konotacione nga tipologjia tjetër, sepse tek e fundit edhe një lider ekstrovert që është gjatë gjithkohës në ndërveprime njerëzit që do t'i preki të gjitha gjërat për t'i kuptuar, edhe ky ka nevojë për një pauzë, duhet të qëndrojë në një moment të caktuar me veten për të reflektuar. Sikurse edhe lideri ekstrovert introverti, do t'i duhet që të dali, duhet të shfaqet, se e gjithë ideja është duhet të duket. Ne në shkencat e komunikimit për shumë dhe trajtojmë shumë faktin që në qofë se ndodh një ngjarje, por nuk shfaqet, zëre se s'ka ndodhur fare. Pra edhe një politikan, se ekstrovertët i gjejmë në fakt, mendimi im, është i gjejmë me shumicë, Në politikan, sepse e tillë është formati, por në qoftë se ai nuk del, nuk shfaqet, do të thotë që është një politikan që nuk ekziston. Nuk ekziston. Megjithatë, un personalisht, edhe pse jam ekstroverte në karakter, kam shumë besim te puna e introvertëve. Sepse ata un do t'i krahasoja me ata personat gërmues, që hyn një gjë e thellë me detaje. Kjo s'do të thotë që ekstroverti është i përfaqësor, por ekstroverti është më i lirshëm, dhe fakti që është më i lirshëm e merr edhe riskun që të bëj një gabim. Nuk e ka problem. A duhet të lindësh lider, a lind lider apo mund edhe ta zhvillosh si aftësi për gjatë jetës? Lind me personalitet, unë them. Domethënë, unë besoj që në fillim, ndoshta që në parashkollor, ne duhet kemi atë sistem arsimor i cili duhet evidentoj çfarë personaliteti ka fëmia. Jashtë, me sa un kam informacion, jashtë e bën këtë lloj ushtrimi, këtë lloj ulumtimi, me qëllim për t'i dhënë një drejtim, le të themi, se nuk mundesh të vendosësh në të njëjtin model personalitete të ndryshme dhe pastaj thua që ti fejle, pra ti nuk je dole. Dhe natyrisht që aty fillon merr spunton. Lider, unë besoj që lider bëhesh, nuk është se lind. Lind me disa tipare, lind me tipare komunikimi. Pra, ti je i komunikues shumë i mirë, kuptohet që në kopësh, kur ti flet dhe del reciton. Ti e kupton në shkollë, kur fillon dhe merë në një grup caktuar, merë leadershipin e grupit. E merë natyrore. Por, lider, unë besoj që duhet punosh fort që të bëhesh. Në Shqipëri bëhesh kollaj, si që tha edhe zotëria. Në Shqipëri, boll që ti të kesh mundësinë e ekspozimit, shet ajër dhe fillon dhe bëhesh lid një grup caktuar. Më pas, pastaj, unë besoj fort dhe zonja e përmendi që liderat kultivohen dhe duhet kultivohen. Nëse është introvert brënda dhe e di që është introvert, sepse ka bërë një hulumtim me vetën e vetë, ai pastaj duhet filloj dhe të kuptoj që ka mangësi. Ka mangësi në komunikim, ka mangësi në përfshirje në grup, ka mangësi në frymëzimin e tjetër. Një lider duhet të frymëzojë. Një lider ka gjithmonë vizion. Një lider dallohet kur bie, ngrihet shpejt. Nuk hyn në dëshpërim. ADN-ja shqiptare ka treguar që ne e kemi këtë lloj. Ne e kemi treguar në këto 30 vite që kemi rënë dhe të nesër me një ngritje kemi thënë çfarë do bëjmë next, ç'o do bëjmë pa më pas. A mirë, kjo që the tani. Jo. Shikoj në të përditshmen tonë. Më thënë, të gjithë bota hyri në krizë në 2009-2010.
njerëzit që binin nga katët e larta të gradacelave, para shinave trenit dhe tjera tjera, shqiptarët të nesme në thanë, që do bëjmë? Si do ndryshojmë? Ok, është dhe konteksti shqiptari tila, informalitet e shumë gjire tjera, por adënëja shqiptare, unë ju a thash, ju a përmenda, si ka mundësi që neve mështë kemi kaq shumë punëtor prodhimi, po kemi shumë sipërmarrës të cilët duan të bëjnë biznesin e tyre? Ndjen lidera. Sepse duan t'ja dalin, duan të lidin procese. Kështu që te kjo pjesa këtu un them që lider bëhesh dhe lider i mirë pasi ke filluar dhe ke korrigjuar dhe shumë gjëra të tjera, dhe zonja përmendi shumë mirë është e vërtet, introvertët fillojnë dhe thon, çfarë do marrim nga ekstrovertët? Ekstrovertët thon, çfarë të korrigjoj un duke marr nga introvertët? Ekstrovertët marrin shumë risk. Kjo nuk është shumë gjë e mirë. Por nga ana tjetër po nuk more risk, nuk quhesh sipërmarrës. Ndërkohë që kemi lidera në përbot, flasim për lidera jo politik, në rastin konkret mua më vjen në mendje Steve Jobs për shembull, që ishte një lider absolut në botën e vet dhe jo vetëm në botën e tij të vogël brenda Apple-it, por nuk shiste patllaxhane. Por as domate. Por ama bëri një gjë shumë të veçantë dhe i duhej ai tipar introverti për të krijuar një gjë që s'ekzistonte. Eksakt, ai shpiku një gjë që nuk ekziston, dhe një koncept që sot është absolutisht normal. Nuk shiste domosdoshmë. Por ama, kishte këtë veçori, ishte i mbyllur me vetveten, nuk komunikonte as me familjen e tij, s'kishte ndonjë komunikim të mirë, dhe nuk e përshkruan si njëri të mirë. Pra, ishte lider, ama. Ishte një njerëz që zotonte dhe kishte nën vete me qindra mira njerëz, por ama nuk e shjuanin si njëri të mirë. Po në fakt, unë pak më pare përmënda që unë kam shumë besim të puna introvertëve, po si rasti që thatë, është edhe rasti Bill Gatesit për shumbull, dy persona, dy lidera introvertë që kanë dikuar jashtë mase në ndërveprime sociale. Për të ndryshuar botën. Bill Gates që kryoi Microsoftin, Mark Zuckerberg që kryoi rrjetin e famshëm të Facebookut. Shiko pra, nga dy lidera introvertë, Steve Jobsi, dalin produkte shumë të mira për ekstrovertën, pra për në shërbim të qenurit ekstrovert, që do të thotë këta njerëz është mirë që t'i lësh të punojnë, të gërmojnë, dhe realisht t'i lësh në kreativitetin e tyre, prandaj edhe ekzistojnë. Do t'a vazhdojmë diskutimin me Holtën, Zotin Arben edhe me Ervin vetëm pas pak. Cilat janë kostot e të qenurit një lider në fund të fundit? Për këtë do të flasim pas publicitetit. Jemi rikthyer në studio teksa po flasim edhe po, jemi rikthyer Arion, ta sqarojmë për publikun që po na shohin, ne jemi duke diskutuar në lidhje me leadershipin, çfarë bën një lider të mirë apo më pak të mirë, po mbi të gjitha, cilat janë kostot e të qenurit një lider. Dhe pikërisht për këtë dua të ndalem tek juristi ynë, tek Ervini, çfarë do të thotë të kesh kosto që të jesh një lider? Pa diskutim lidhet me objektin e veprimtarisë të liderit. Që do thotë aty ku vepron lideri, pra fusha specifike ku e ushtron, po themi, cilësinë e tij vendimarrëse, leadershipit, pikërisht aty vjen edhe kostoja e tij. Më lejoni që sill në vëmendje një fakt shumë interesant që vjen nga arkiva që un kam gërmuar në lidhje me leadershipin. Bota pa diskutim që në periudha të caktuara, periudha që kanë qenë të vështira, ka krijuar lidera të caktuar që pa diskutim sot bëhen objekt diskutimi dhe objekt i diskursit publik në këtë fushë. John McCain ka qenë një ndër kandidatët për president amerikan në zgjedhjet e vitit 2008, ku përballë ka pasur Barack Obama. E shkuara se nga i vinte, ishte pikërisht një kosto i cili e përballi me faktin e të qenit kandidat për president zgjedhje, dhe ishte kjo e kostoja që ai pati. Në vitet 1967, kur Vietnami dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës ka qenë në luftë, në konflikt midis tyre, John McCain ishte komandant i forcave të armatosura, i cili aeroplani, do me thënë, që ushtronte ai komandën, u rrëzua në teritorin e Vietnamit dhe ai u ka peng. Gjatkohës u ka peng, si që edhe fliteshe, është gjetur i gjymtuar, të dyja krahët e tij nuk punonin, ndërkohë që ishte edhe një paralist pjesme në kraun e djathtë, dhe nga viti 67 deri në vitin 72 ai ka qenë i mbajtur peng nga forcat vietnamneze. Ndërkohë që një vit pasi u ka peng, babai i tij caktohet si komandant i forcave të armatosura pikërisht në ujërat e paqësorit ku përfshihej edhe territori i Vietnamit.
dhe si loj që doni t'i bëni vietnamezët, pra si një sile diplomatike për ta sjell afër ose në vëmendje faktin që djalit ishte kapur peng dhe ishte pikrisht kjo mundësia që ata mund ta përdornin për të shuar deri diku konfliktin. John McKinney nuk pranovi dhe tha që unë do jem personi fundit që do largohem nga qelia ime kur të gjithë ushtarët e mi që janë në qelinë e burgimit do të largohen dhe unë ta shikoj që kam gjelur si kapiteni, si kapiteni fundit, sepse pikrisht ishte ai personi cili si rregull duhet largoheshe. Normal që kjo sot lexohet në dy këndvështrime ndryshme. Ka nga ata që mendojnë që ishte pikrisht sjellja e një komandanti i cili kishte etik ushtarake dhe pa diskutim që duhet silleshe kështu. Po the, ka dhe nga ata të tjerët që e shikojnë këtë si një sjellje për një lider i vërtet, i cili pati një kosto që në zgjedhjet e 2008-s u demonstrua e tillë, saqë doli nga radhët e partisë dhe u vetua për të qenë kandidat për president. Ky është një rast për të kuptuar që në momentet caktuara, ajo se çfarë është i aftë të bëjë një lider dhe mënyra se si ai pranon kostet e tij ose fuqinë e tij vendimarrëse, duke ditur që është pikërisht ky momenti më i mirë për të bërë atë se çfarë ai ndjen për zbrëndshmi, jo se çfarë realisht duhet bëj, prodhon edhe kostet që shumë herë mund të jenë të mira, shumë herë mund të jenë të këqija, shumë herë mund të jenë të dëshirueshme, shumë herë mund të jenë të padëshirueshme. Asnjë nuk i dihet. Por ai që me të vërtet ka, po themi, kompetencat e një lideri dhe vepron si një lider, pa diskutim që kostet e tij do të jenë gjithmonë të mira. Ky ishte një rast lideri, a mendon gjithmonë lideri për ata që kanë nën vete, pra për në thonjë sa punëtorët e tij, qytetarët e tij, rasti se është një lider politik, apo lideri duhet të mendoj më tej, më sipër? Sepse në një familje për shembull thuhet që lideri mund të jetë babai, se sjell paratë në shtëpi, por në të vërtetë është mamaja. Në të dukshmen, në të dukshmen është babai, por në të vërtetë është mamaja ajo që bën ligj. Gjithmonë lideri mendon. Pikërisht, pra dhe sola si shembull, mamaja mendon për fëmijët e tij. I takon Oltës tash që klasi. Okej, tani për sa i përket drejtimit, tham që hynte tek cilësitë e mira edhe fryma e bashkëpunimit, që një lider i mirë duhet të ketë frymën e bashkëpunimit. Po, këtu, nuk i kënaq dot të gjithë. Nuk i kënaq dot të gjithë, por duke i treguar të tjerëve, sidomos në rastin kur është supervizor, që unë jam pjesë e juaja, ky modeli që po ndjekin dhe politikanët tani që ne jemi me ju, gjumë me popull, jeni afër jush. Në fushat, vetëm. Me fushat. Në dukshme, por që primare është fryma e bashkëpunimit, do të që ti jesh pjesë e gjës. Megjithatë, pra politikanët me këmisha që zbresin në terren dhe bëjnë sigurisht kanë xhanta. Ajo është komunikimi pastaj. Pastaj është aftësia e komunikimit se tash që Obama ishte lideri kësaj. Lideri e Obama po edhe të tjerë, tash un aspektin e politikës do t'i shoja shumë këto ekstrovertat, por i kemi zgjitur dhe këtë proces sepse edhe ai lider që e ka për detyrë të luajë me imazhin, pra duhet të jetë aktor i mirë, të luajë me imazhin dhe me komunikimin në varësi të kontekstit. Konteksti e kërka që ky lider të duket dhe do ta bëj. Ç'a ndodh? Tashmë janë futur në lojë dhe këta këshilltarët apo drejtuesit e marketingut, drejtuesit e PR-it, që edhe një lider introvert që nuk është aktor i mirë, që nuk di të luaj, i thotë e qepëm kostumin dhe mbaje dorën në këtë formë, dil para publikut në këtë formë, të duhet të bësh këtë veshje sepse tani është në modë, që të duhet të bësh. Përdor terminologjisë pra, janë. Pra duhet ta shohim edhe këtë që ka kostot, në këtë rast kostot do të ishte që do kishte një të punësuar më shumë, domethënë këtë këshilltarin do ta kishte më afër vetes. Atëre lideri vërtet që nga këshilltari dhe jo ai që është në atë post. Në një farë mënyre po, po tani sim që nga jeta e përditshme, nuk e di, me që dolëm tek pjesa e grave tani, po guxoj. Një lider, këshillën e parë e merr që nga gruaja, që ka në shtëpi, të paktën që ideja do veshësh këtë kostum dhe jo këtë tjetrin, që të jetë ose kujdes, mos fol shumë gjatë për këtë ose fol. Kështu që çdo njeri ka përshtypjen që ka nevojë për lidera që ta si edhe gruaja, gruaja pyet pak më shumë nga natyra, sepse gruaja komunikon për qen më shumë në ndërveprime njerëzit, kurse burri do tregoj që shikoj kemi vendosur. Gratë janë lider prej natyre. Janë lider prej natyre. Drejtojnë gjithçka që i rrethon. Marrin përsipër. Janë lider prej natyre. Unë do të kujtoja të paktën për kontekstin shqiptar, zonja, në fakt duhet të bëjmë një studim dhe duhet i pyesim zonja që janë lidere. Kam përshtypjen, si shtatë Arbeni, që do të ishin njerëz
që në kopë është kanë daluar, kanë qenë komandante qete, kanë qenë komandante lagjeje. Pra fillon dhe formohet ajo gradualisht. Megjithatë tregu e kërkon, le të themi që tregu që të jetë i lideri dukshëm. Dy kategori vajzash, do thosh, ato që bëjnë prezantuese të sfilatat e pallatit, ato që bëjnë modelet. Kështu që aty dallon kush është. Okej, që aty tek modelet, po ka pas të paktën, po flasim në kontekstin tim, komandantet e lagjeve kanë qenë nën komandant, kanë qenë tek kryesia. Dhe kam përshtypjen që duke qenë se merret nga formimi të ti, këto femra, me që po flasim për gratë, duhet të kenë qenë pjesë e kryesisë së lagjeve të kopshtit të shkollës, komandantët e qetës. Megjithatë, prap mendoj që pavarësisht pjesës së dukjes dhe së shfaqjes, duhet mendojmë edhe për faktin që ka disa aspekte leadershipi që nuk lidhen direkt vetëm me dukjen, një drejtues i mirë nuk është vetëm të shfaqet. Po kostoja për mendimin tim është kjo që duhet të krijojmë atë ambivertin që përmenda pak më parë, do t'i duhet edhe të shfaqet ati që nuk shfaqet. Dhe kosto është, se do t'futesh brënda në karakterin e personit që do t'thot ati do t'i duhet të ndryshoj nga gjëja që është mësuar të bëj gjithmonë. Por kjo është një farë kosto që do t'a marrë, sepse duhet të duaj. Me liderat kanë kosto edhe kur marrin risk. Kanë kosto e të mos kryes një punë. Pra, nuk e kryen. Nuk kryet dot. Ose dështimit, kosto e dështimit. Pa dyshim që liderat marrin, nuk kemi lidera, nuk marrin, vetvriten ku dështojnë. Ata e kanë në kulturë pastaj. Por liderat pa dyshim që do të bësh lider. Pa dyshim që lideri, pa dyshim që lideri do të drejtojë një proces. Një proces dështon ose sukseson. Kështu që kur dështon, kjo është një kosto, evidente. I bëj një pyetje të drejtë për të si qytetar, se ndërpreva e kërkoj ndjes, po. Kush është lider në Shqipëri? Mund ta themi një emër, një personi ose një personaliteti i cili lider janë ato që kanë spikatur, që sot i ke media ndoshta i spikat më shumë kush janë liderat. Liderat e dukshëm që i kemi në politik, liderat e dukshëm i kemi në sipërmarrje, po kemi edhe liderat pa dukshëm. Çdo entitet ka një lider të suksesshëm, pa suksesshëm, pastaj aty varet nga çfarë arrin, volumi që arrin, imazhi që krijon, impakti që ka e me radhë. Mos për të liderat tanë ama ngjajnë me liderat ndërkombëtar. Ne kopjojmë shumë, kam përshtypjen. Biles zysha po i them zysha. Kopjojmë mund ta shoj në komunikim, në mënyrën se si ato komunikojmë. Ne kopjojmë dhe trash nganjëherë. Nëse Obama do bëj një vrap rreth shtëpisë bardh, ti të shohësh mas një muaj që një lider jon do bëj vrapin rreth godinës vet. Nëse dikush ngren këmbët mbi tavolinë, një lider jon do ta kopjoj mas 2 muajsh do ngri këmbët mbi tavolinë. Pra, ne jemi kopjat shumë të trash. Pra ne nuk krijojmë ato profilin ton, i cili padyshim që ndihmohet nga këshilltarët e PR-it, padyshim që duhet të jetë brenda kontekstit ku ne jetojmë. Por ne kemi qef të kopjojmë, dikush shpik, pra është një kreativ diku atje, që i ka thënë që duhet bëjmë këtë gjën, sepse ka impakt, dhe ne kopjojmë. Dhe kjo është si përkthehet kjo në realitetin tonë? Ja, unë ato duhet të jem fakt, ne kopjojmë, nuk kopjojmë vetëm lider, ato kopjojmë të gjithë. Kopjojmë do të ka një konotacion pak, ndoshta pak të rënd, po ne jemi imitues në një farë mënyre. Që ku lindim jemi imitues, se askush nuk na mëson, po dal pak tek shkencat e komunikimit, askush nuk na mëson ne që kush është mashkull apo kush është femër. Ndarja bëhet që te ka ngjyra batanies në maternitet që djali në mbështjellje me bluqe. Ja, në fakt unë jam me rozë, është me blu. Ndërkohë, okay, kjo tani është çështje konteksti. Po ty të kemi ulur në një koltuk rozë. Okay, perfekt. Edhe po të kishit ulur në një koltuk jo rozë, unë ndjem komod, thash. Ndërkohë, jemi pak imitues, sepse të gjithë në fund të fundit kemi një lider të opinionit publik që na pëlqen më shumë, që e diferencojmë nga të tjerë, dhe në një farë mënyre e imitojmë, ose një profesor, dhe një profesor, ndër 10 profesor që kemi, diku kemi të rreqe më shumë të ky profesor. Dhe fillojmë, imitojmë pak gestet, ose të bëjë si ai,
Pra, është njerëzore që të kopiosh dhe të imitosh. Po, mos imitosh skenarin. Mos imitosh skenarin, pastaj se të imitosh skenarin. Pastaj aty ndërfutet pak edhe ai këshilltari, roli më shumë. Duket se këshilltari bëri ai gjithë bën. Këshilltari për tac që nuk krijon, po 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 e marr dhe po e bën. Është marr shabllon edhe po e imiton. Do t'i kthehem pak kostos. Do t'i kthehem pak kostos. Natyrisht një lider ka kosto edhe kohën. Kohën që vend dispozicion. Mund të ishte shumë mirë një nga punojësit, por zgjedh të jetë lideri. Dhe natyrisht heq nga dita e tij, nga të merret me veten, ë? Pra, shikon, në Shqipëri kryesisht liderat janë pa punë dhe punën e bëjnë punojësit. Okej, se ti ke parasysh gjithmonë. Ti ke parasysh gjithmonë politikën, por ne flasim edhe për liderat në biznes. Që do thotë që realisht ti i dedikohesh organizatës, ti i dedikohesh entitetit të cilin ti udhëheq. Dhe natyrisht ke hequr nga koha jote, nga koha e familjes, nga koha personale e me shumë rrath. Natyrisht ka kosto edhe energjie. Sidomos ekstrovertët haxhojnë shumë energji. Janë në dhënje gjatë gjithë kohës. Pa dyshim që marrin dhe nga turma, po janë në dhënje. Pra ke dopjo kosto. Dhe nuk janë të rralla rastet kur lidera të spikatur përfundojnë me smundje të mëdha, për shkak të ngarkesës. Kjo është një kosto në fund ditës. Pra ti thua është miliarder, po, një metër vend ka marrë ai pastaj kur varroset. Dhe është një kosto... Dhe jetë më i pasur i zonës. Po, më i pasur i nëntokës. Që kjo pjesa këtu ka kosto, lideri ka kosto. Jo, unë më tepër te pjesa e kostos po mendoja që ndonjëherë merr edhe ato sharjet e punojësve në vete, sepse jo të gjithë mund t'i gëzojnë. Jo, vetëm, po edhe imazhi, ka edhe kosto imazhi. Edhe jashtë punojësve. Edhe jashtë. Një lider gjithsesi ka një cikël, është si projekti. Fillon, lind, spikat dhe pastaj ka ciklin e vet për të rënë. Për të ringritur ndoshta prap. Në gjithë këtë kurb, natyrisht që ka kostot e veta. Ka kostot e startit, ka kostot e qenurit lart, ka edhe kostot e të rënit. Kështu që unë besoj që janë disa manuale online, më fal Ariola që të ndërpreva, janë disa manuale online që flasin për zgjimin herët në mëngjes, për leximin e caktuar të një libri, për meditimin, për koncertin. Robin Sharma ka bërë një libër të tërë që i dedikohet pikërisht. Si të bëhesh një libër? Kushdo e lexon këtë libër dhe kushdo i merr këtë informacione, mund të bëhet një lider? Në fakt, këtu futet pjesa e të ushtruarit, kur të ndodhi ai kapërcimi, kur këti introverti ti thuhet që duhet të kalosh në pak ekstrovert, dhe ke nevojë për ndihmën e këtij librit, ke nevojë për ndihmën e jogas, ke nevojë për këtë për të kaluar. Pikërisht këtu përdoret ajo. Por si introverti, si ekstroverti, nuk e kanë as të lehtë ta dallojnë vetë, që duhet kalojnë apo jo. Nuk është se e bëjnë dot vetë dallimin, që shikoj mua më erdhi koha që të kapërcej në këtë tipologji. Janë faktorë të jashtëm, përshtatja me kontekstin. Po, jo të gjithë ama mund të bëjnë lider, Alta. Jo të gjithë mund të bëjnë, po të gjithë kanë dëshirë. Unë kam dëgjuar shprehin edhe në shoqëri që thonë, janë disa që janë ushtar, janë disa të tjerë që janë lider. Por ama dhe lideri lind nga ushtari. Edhe ushtari ka rolin e vet, ka vlerat e vet. Atëherë jo çdo ushtar mund të bëhet nuk diskutohet, pavarësisht dëshirës së madhe, por në fillim do bësh ushtarin dhe pastaj do bësh lider. Nëse do të bësh një lider i suksesshëm, ndoshta dhe gaboj, sepse ti do të duhet që ta prekësh, ta ushtrosh, të dish se çfarë ndodh atje poshtë dhe të kuptosh apo të dallosh që je i duri për të drejtuar. Jap një shembull. Ja, Rion, ta pyesim pak edhe Ervinin, sa mendon që komunikimi është i rëndësishëm dhe sa mendon që aftësia për të drejtuar është e rëndësishme? Se duket sikur karizma ka një rol shumë të rëndësishëm në të qenurit një lider edhe të imponuarit tek të tjerët, por nëse ti ke karizmën për t'i bërë të besojnë dhe ajo që ata besojnë nuk realizohet në realitet, pastaj vihet në dyshim edhe roli yt si lider. Mendon se është element më i rëndësishëm? Kjo është shumë e rëndësishme, pasi që nuk është sikur të ngrihesh një ditë bukur mëngjes dhe thua se nesër do bëhem lider, pra nuk lind kështu. Pa diskutim që janë disa rrethana të caktuara midis cilave fillohet dhe krijohet bazamenti për të qenë lider. Dhe për të kaluar te pyetja e Arionit që buri pak më parë, pa diskutim që literatura është shumë e rëndësishme, ka rolin e vet. Në qoftë se kjo literaturë ofrohet nga po themi shkrimtar ose botues të cilët në jetën e tyre kam pas, po themi, aftësitë e një lideri, kjo fillon në formimin e personalitetit personit, i cili është, po themi, ai personi i cili shikon të gjitha karakteristikat dhe mundohet që të shikoj defektet e tia, të bëj bilancin e vetë dhe mas andej këto ti demonstrojnë aftësitë e leadershipit. Por,
deri diku është, domethënë, është një mes me art në këtë diskurs sepse asnjëherë nuk mund të mendohet se liderat më të mirë kanë ardhur si rezultati, po themi, i procesit të tyre të arsyetimit, të lexuarit, të kuptuarit, sepse nuk është kaq e lehtë, domethënë. Fushat caktuara të jetës, domethënë, kërkojnë disa aftësi specifike për të kaluar te leadershipi. Pra duhet të jesh një teknik shumë i mirë si fillim, që ta njohë shumë mirë terrenin, ta njohë shumë mirë fushën, ta njohë shumë mirë profesionin, dhe mas andej të hedhësh hapat në kuptimin shumë e drejtë. Se duket që, domethënë, të jesh edhe të dukesh, janë dy elemente të ndryshëm që shoqërojnë në fakt të qenurit një lider. Po nuk e dim kush merr më shumë rëndësi, të jesh apo të dukesh? Në kontekstin që jemi, është pak e frikshme, në fakt, sepse të dukesh, mund të marrësh përgjegjësinë për të dalë edhe kur nuk di asgjë. Edhe mund t'i bindësh të tjerë, atë se kanë disa njerëz aftësi të tjerë. Mund ta marrësh të përgjegjësinë me aftësinë tënde për t'i bindur, që shikoj sa unë jam kur ndërkohë nuk je, po megjithatë nuk mund të rezistosh gjatë, duke mos qenë edhe të dukesh. Pra, vetë konteksti që ta kërkon të dukesh. Sa mandate mund të mbash sipas te? Ju me si e vendoni, zoti Arben? Shiko, unë besoj që të dyja duhet i kombinosh. Qoftë edhe të kesh, qoftë edhe të dukesh. Sidomos konteksti shqiptar. Duhet i kombinosh, por për të kthyer pak dhe se si më pas të jesh, se mund të jesh lider. Por diferenca është ti jesh lider apo ti jesh lider i suksesshëm. Që të gjithë, është njerëzore. Çdo njeri zgjohet në mëngjes dhe thotë, unë do drejtoj një proces. Ai të marrësh leadershipin e diçkaje. Nuk do të thotë ti jesh patjetër maja e një piramide. Por të jesh i suksesshëm, pastaj ti patjetër që duhet të kesh, patjetër që duhet të shfaqesh, por patjetër që duhet vazhdosh pasurohesh. Ato libra që ti the, nuk janë ilaçi i vetëm. Pra ti e lexove librin, nesër ti je lider i mirë. A mund të shërbejë ndoshta si një piknisje apo ndezje? Një produkt global, ai është produkt global, ai është për të shitur. Një produkt global nuk mund të të bëjë ty, sepse ti patjetër do të bësh një vetë vlerësim të vetes, duhet të kuptosh problematikat që ke, duhet të gjesh mekanizmat si të plotësosh problematikat, dhe më pas ti duhet kesh dhe disa elemente të tjerë që janë rastësor. Nga njerë në përdorim shprejen që sukses mund kesh kur gjendesh në vendin e dur, me personin e dur dhe për çështjen e dur. Nga njerë edhe kjo është shumë e rëndësishme. Po dhe fati, po. Po dhe pikrish, pra, se fati të qonë atje. Që do thot, ai cikli, ti e starton mirë, shko në maj, mund të qëndro shumë në maj, ose mund të fillosh të bresh së shpejt. Unë doja të lidhesha pak me atë që çfarë tha Olta para pak minuta, është lidhje me edhe të ta njohësh mirë procesin. Ndoshta është një emër i cili jo për të gjithë është shumë popullor, po është një këngëtar dhe që mund të themi është nga liderat e të të bërit marketing sot në përbotë, që vetë Kanye West, është një ishë këngëtar dhe sot është një marketer shumë i mirë, çdo lloj produkti që ai nxjerr bëhet multimilioner çdo ditë e më shumë. Ai në vitin 2011, nëse nuk gaboj, 2012 ka shkuar me dy çanta dore përpara shtëpisë së zotit Fendi, të familjes Fendi, dhe i ka kërkuar të bëj punëtorin e tyre, për të mësuar nga e para se çfarë do të thotë të merresh me modë. Pra, i zhveshi të gjitha miliardat që kishte, i zhveshi të gjitha njohjet që kishte dhe u rikthye dhe vendosi veten në lojë për të rikthyer si lider i një fushë tjetër. Ne ndoshta e harrojmë këtë pjesë që duhet ta njohim pak më nga afër terrenin, njerëzit, botën në të cilën mendojmë se do bëhemi lidera. Po pra, pikërisht këtu fiton pike dhe ai lideri ekstrovert, sepse të qenurit social ose ideja që duhet ta shoh dhe vetë gjën që ta kuptoj më mirë, është një cilësi që kalon tek ekstroverti. Pra unë duke qenë ka njerëz që duan të jenë brenda organizatës dhe duan ta kuptojnë, ta prekin. Nëse ti e prek gjën, sigurisht që e ke të kuptuar dhe je i vetëdijshëm që e ke kuptuar, dhe është tjetër gjë kur ta thotë këshilltari që kjo gjëja funksionon kështu. Domethënë një lider i suksesshëm për mua, prandaj e cilësova edhe pak më parë që duhet fryma e bashkëpunimit, pra ti je pjesë e gjës. Dhe rasti në fjalë është që ai për ta kuptuar këtë gjë, sigurisht që u përfshi, e zbërtheu duke qenë pjesë e gjës, se nuk ka atë lloj zbërthimi kur ti nuk je, kur nuk je dhe të vinë ta tregojnë njerëzit e tu të besuar
që merren me... Ne u munduam, Olta, që këtë bisedë së bashku me të ftuarit e tjerë, ta zhvishnim nga politika, po do e mos mua gjithmonë te politikanët, më shkonte mendja se herë që përdorej termi lider dhe shpresoj që edhe këta që janë duke na udhëhequr dhe do të na udhëheqin, ta njohim pak më mirë terrenin edhe qytetarët. Sigurisht. Gjithsesi, për te politikës, ne urojmë që në këtë njohësh të debatorës, sikurse e quajmë neve, të kemi frymzuar disa të rinj në fund fundit që duan të ndërmarrin një rrugë për të qenë lidera të mirë. Ju falenderojmë shumë, Holta, zoti Erben, edhe Ervini që ishit me ne në studio. Kënaqësi.